Përshëndetje shikues të nderuar të Radio Televizionit Kosovës. Jemi rikthyer me edicionin e misionit aktual dhe po lajmërohemi përsëri nga Ulqini, nga terasa e hotelit Maris këtu në Ulqin dhe sot do të bisedojmë për sezonin turistik, për punën e organizatës turistike të Ulqinit dhe për mbarvajtjen e sezonit turistik. Dhe gjitha këto do i bisedojmë me të ftuarin tim Gzim Hajdenagën, drejtorin e organizatës turistike të Ulqinit. Përshëndetje Gzim, mirë se vjen në misionin aktual. Përshëndetje, faleminderit për mundësinë për të drejtuar opinionit Kosovës dhe përmes televizionit juaj, ti mirosh në shpitane, kështu që unë në fjalinë e parë do doja të falenderoj gjitha mediat e Kosovës për përkrahjen e vazhdueshme që japin Ulqinit dhe qytetarëve të Ulqinit, sidomos në fushën e mirëvajtjes turizmit. Para se të nisim flasim për sezonin, po kam qef mjë të regu shikuesve të RTK-s se si është një vend puni mi e pas këtë pamje. Do më thamë muzion më nxesh, me pa detin, me pi kafën buz detit dhe me vazhdu me punu. Por, për është për ne, diçka veçantë, merë me mend se është për një turist të toja ose dikush që nuk është ulqinak, dhe në këte ambient kaq të bukur, në lërgësi prej valve detit, jo ma lërgë në vijë ajrore se 5.10 m, në këte mëngjes kaq të bukur, pin kafën atyre normalisht që je i sigur që edhe dita shkon marë. Si dita shkon marë, dita bukur, djeli, deti, freskus, si është duke shku sezona si vjen në turistike në Ulqin? Në përgjësi, vjetra thotë që ka mjellë, atë edhe do të korësh. Organizatet turistike e Ulqinit normalisht nuk merët me turizmin prej majit dhere në gusht. Ne me herë për të marru sezoni i vitit 21, kemi marrë aktivitetet tonët për ditëshme të toja, kemi marrë pjesë në gjitha panajiret e turizmit që janë organizuar në vend, në rajon, por edhe në Evropë, e sidomos gjithmonë fokusi i veçantë i joni dhe imi personalisht nga çdo vend që kam bëllu ka qenë Kosova, sepse dihet mirë që numri më i madh i turistëve shumë vite mrapa vazhdon të jetë nga vendi, nga adresa e quajtur tashmë e njohur për Ulqinin që është Kosova. Ne edhe së fundi kemi marrë pjesë në disa panajire, për fatmirë në shqiptar të jemi të fortë dhe organizom të njëjtën ditë dhe të njëjtën vend edhe ka dy panajire, ne duke respektu Prishtinën dhe organizatorit, kemi marrë pjesë në të dy, dhe jo vetëm në, por kanë marrë pjesë edhe organizatën nacionale e Malit Zi, edhe pse unë shumë herë, ndoshta edhe me shumë arsye, e përmend faktin se për të qenë në Kosovë dhe me reklamu Ulqinin s'di sa ka nevojë, sepse tashmë ju e njihni Ulqinin hiç më pak se na, por ma tepër për respektin, për falenderimin dhe për ndoshtë të njoftu cilat janë rrisit, qka ka, diçka të re, cilat objekte të reja Ulqinak me tradit tashman turizm kanë siguru për këte vit 2022. Përsa kapacitet bëhet fjallë? Normalisht për dash me folë me kapacitetet sakta aso sakta nuk kuptëm, por jam i sigur që gjdo vjetë Ulqini fiton 5.000 dhe në 7.000 kreveta të re, ose shtohen. Ju e dini dhe e shqipni që prej këtu këti vendi ka qëtë bukur, mas ka lafte limani, dhe deri në fund të bunis, po jo ma të është në bun, sepse me turizm dhe është kërkese vetë musafirve, ndoshtë edhe për qëtësin, sepse gjithë janë me mjetët e veta, me makinat e veta, ndoshtë të dëshirojnë që të zgjedhen edhe periferin, janë një pjesë e mirë e zonevës për gjatë ku shkoa dhe në Kufit, në Sukubin me Moriqen me Shkodrën, që tashma janë aktiv në turizm, njerëzit dojnë hapsin edhe për parking, dhe gjithmonë mramje dalin ato që është krye qendra të sheshit, të shëtitoria, po dhe jo vetëm. Pra, ne jemi në Ulqinakët, vazhdojnë të jenë tret me kohën, me konkurencin, ju e shifni vetë dhe keni regjistruar këto ditë që gjdo shpi ka rrisë standardet e veta, është kërkes e musafirit, dhe nuk ka marrë kërkes në tri dhoma me një banjo a je këto apo ja tjetë, me thënë janë kërkesa normale, sepse konkurenca është e vazhdueshme, dhe mendoj se me këto standardet mira, me këto kris që tashmë është globale, mendoj se Ulqinakët kanë gjetë një balans që ndoshta t'i përshtaten edhe musafirit. Janë rritë pak çmimet, po jo aqë sa tjertë për atë neve i kanë rritë. Po thoni janë të përballueshme. Janë të përballueshme, pa dash me marrë dhe me adresu gabimin apo rritjen te dikush tjetër, por për të krahasu,
un para sa ditve kam qëndru edhe në jug Shqipëris, dhe jam i sigur që çmimet që sot janë fuqin ulqin, janë njëta apo më të ulta se sa në jugun e Shqipëris, dhe janë njëta edhe apo më të ulta se sa në Prishtinë. A mund të jetë ndoshta edhe hezitim për shkak të krizës që njerëzit të kalojnë më pak ditë ose të shpenzojnë më pak, kudo qofshin që shkojnë ata me destinacion turistik. Është normale, është normale kjo krizë na ka godit gjithëve. Njerëzit duhet të shkojnë pe vetë, thonë na ulqinak, por jo vetëm na. Dhe më thanë edhe na si kena më mundësi si dikur. Ka dhe për realimrimi, ka një në ashtin me mëndu, a duhet edhe 3 herë më hangën ditë, sepse pëtojnë që i pret një kris e madhe që dikur në avjen 7-orë, 8-orë, por ne duhet me qenë me mëndu pozitiv, me mëndu mare mirë, isha dhe nuk vjen dhe të japun, dhe se përsa i përket sezonit të që vjetën, maj dhe qeshori ka qenë shumë i mirë, mirë ka startu, dhe ka një këputje, në cilë i hetuat edhe sot, unë dje kam qenë në Budva për të marrë pjesë në një emision direkt për televizionin Vjeshtit Mali Xhi dhe vetë gazetarja por edhe hotelier më kanë thënë që është një prej sezoneve dhe ditëshin shumë dobët. Dhe për sa i përket Turqinit, unë ndoshta do të mundohem dhe të arsëtoj këtë për 2-3 elemente. Një ka qenë Bajrami, e dyta mirë kriza mas flasim se kja është ma globale, dhe ndoshta për Turqinin, pse jo, ka edhe një pjesë të ndikimit, por mendoj se ka kohë për të rinovu apo për të eliminu këtë, ashtë edhe në fuqi një vendim që tashma fëmijët dhe të moshës madhore në 18 vjetë nga Kosova, si vjetë nuk e kanë të mundur me hy me dokumenta çdo identifikimi, por vetëm me pashaport dhe me letër njoftim. Pse ndodh kjo? Pse nuk rikthehet në praktikën e viteve të kaluara? A keni një arsye nga Po, ka arsye, dhe me thanë jeni të folë me njërin i cili e ka një cukët punë 20 vjetë e mrapa, por pa dash me arsituar s'kënd qeveria re me një djali ulqinjak i cili ka dëshirën e madhe që të ketë sukses turizmit për gjithësinë Malxhije, sidomos në Ulqin, por është një vendim i adresës së tretë, Malizi është i obligum të respektojnë, dhe se është marrë një vendim i cili thotë që nuk lejohet ma një gjatë tilë. Unë e di që jena me në kurnizëve ligjore, por ndoshta për momentin e janë gjetë edhe vetë familjarë, qytetarë të Kosovës, pa pregaditën. Se jo se nuk dojnë t'jenë në formën e obligimit ligjor dhe për të posedu dokumenta valide, por duke qenë se janë të obliguar për të levizu çdo kont me viza, atëherë kanë pas Malin e Zi dhe Shqipërinë një vend ku kanë mujtë nisën edhe në mishnat dhe mos të ketë barjera për kalim. Por ka edhe një tolerancë, por gjithsesi unë mendoj, pa dashtë me mendu keq, që kja ka ndiku pak në ardhjen e një numri i cili ka zgjedhur Turqinë për pushim, po ndoshta për arsye që fëmijët e tyre nuk mund të hyjnë, por ka edhe kohë për të eliminuar një gabim. A mund të rregullohet kjo çështje, të ndryshoj ky vendim ditëve në vijim, sepse po e bëj pyetjen në kontekstin se Shqipëria për vikend nuk ka kufi me Kosovën. Po Shqipëria dhe Kosova është diçka tjetër, duhet të jemi real. Unë kisha dashur një gjatë tillë, e thash është një adresë e tretë e cila ka kërkuar një vendim në fuqi të tillë dhe asnjë ulqinjak para as vetë zyrtarit e politikës se kishin dashur të gjatë. Por çdo moment unë di që ka pak angazhim, ndoshta ka pak edhe harxhim. Ne me kohë kemi bërë një lajmërim të tillë, i cili nuk ka qenë adekuat ma që ka kemi për lajmëru në maj, por në momentin kur e kemi thënë një gjatë tillë, ka qenë e mundur të vizet në këtë formë si dikur. Por edhe pse harxhohen 2 ditë dhe kryen këto obligime ligjore me dokumente, se nuk është pyetje vetëm Mali Zi, inshallah vjen dita ku qytetarët e Kosovës mund të lëvizin në gjithë Evropën. Kur flasim për turistat nga Kosova, sa janë të rëndësishëm turistat nga Kosova për Ulqinin, Rivjerën e Ulqinit? Edhe si është projektin e ri që do të ndërtohet është paralelu, është apërru për të regullu në bun, në uren e cila e shkurton edhe me te rrugën nga Kosova për Ulqin? Me vlerësu dhe me limitu rëndësin që ka Kosova dhe qytetarët e Kosovës për Ulqinin, unë mendoj se nuk ka gjuhë dhe formulë matematikore. Nuk mund të remendohet një sezon pa Kosovën, ashtë të shma vjetë, në është të 20 vjetë e fundit me cilin unë merën permanent edhe nga institucioni. Jam arsi Ulqinaki cilin merët me turizm,
që numri më i madh edhe djeg kemi dalë me statistika që cilët ne si organizatë turistike i bam duke pas parasysh regjistrimin që bëhet për turistët që banojnë dhe janë në Ulqin dhe normalisht jeni sigurt që ky numër nuk është adekuat me numrin aktual në qytet. Por ata që e kryjnë obligimin ligjor dhe që tu edhe një sugjerim, edhe për vetë mosafirët që vinë, duhet kërku nga pronarët nga ne Ulqinakët, por në Ulqin nuk afrojnë akomodim vetëm Ulqinakët, për fat mirë dhe ne gëzohemi që një numër i madh edhe vllazëve tonë nga Kosova ka këto ambiente të mira që afrojnë kapacitetet mira, kanë shtëpitë e tyre, pra duhet kryet obligim ligjor për të domethënë ba regjistrimin. Sepse eliminon bariera probleme që mund ndodhin në kufi. Duke pas këtë të rregull, ne dalim me statistika të sigurta. Pra, një falënderim i madh për Kosovën dhe për ju në përgjithësi, sepse unë jam i sigurt që me mundësinë financiare pa marrë parasysh në këtë krizë, ju mund zgjedhni edhe një adresë të tretë. Por pa dashur kuptohem me një keq kuptim për të shitur patriotizëm se edhe ka këtu, ju gjithmonë keni vendosur, Kosova ka vendosur pse jo në Ulqin vjet edhe për këtë arsye. Pra ata para, edhe pse këtu ka ambiente të bukura, është një perle Adriatikut, ka standarde të mira, por shtesë vendim i tillë është marrë edhe që këto mjete, këto financa t'i lajnë të vëllezërit e vet të Ulqinakët. Edhe pse e dini mirë që për kosovarët Ulqini është qyteti i tyre, dihen më komod se kudo tjetër, është një vend që ka një qetësi pa pame, një siguri plot për familjarët. Ku shumë rahat mund bim pleme, nuk mendom ku i kemi fëmit deri në orët e herëve mëngjesit, edhe pse është edhe vërtet që nëse ka respekt për turistën përgjithësi, Ulqinakët për Kosovën kanë respektin e veçantë. Por nuk po flasim për tani për shqiptarët e Kosovës vetëm si kategori e klientave të turizmit, por flasim pak edhe për shqiptarët e Kosovës si ofrues të shërbimeve turistike apo të investimeve në Ulqin. Sa është më rëndësi që të ketë më shumë investime të tilla, që të ketë trashe të them të lidhjeve mes Kosovës dhe Ulqinit? Është më shumë rëndësi. Unë ndoshta edhe ju kthej memorie vetëm unë. Çdo herë kemi bërë thirrje që ata që kanë mundësi të vinë të investojnë dhe të zmadhojnë, do të thoja kështu, ofertën turistike të Ulqinit. Edhe në këtë objekt që jemi sot, por edhe të tjerë, që me pronar janë nga Kosova, dhe është një numër i madh që tash ma kanë investu, pse jo edhe këtu në qendër, por edhe gjatë rrugës për plazhin e madh. Dhe kjo është mirë sepse zmadhon ofertën, rrit konkurrencën tonë, por ne Ulqinakët, sidomos për këtë adresë, por në përgjithësi nuk jemi me komplekse dhe hapim dyrë për mundësin që dikush që nuk ka Ulqinak mund të hapë biznes, sepse shkën favor tonë, të ofertës tonë të mirë fillë, për qenë konkurent me adresën e tretë. A do të thotë kjo se në të ardhmen mund shohim edhe kompani ose biznese nga Kosova që janë investitor strategjik në Ulqin që mund të marrin pika, themi, me rëndësi? Unë mendoj se po, unë mendoj se po, me sa di dhe nuk jam pak i njoftuar, ka të tillë që janë të interesuar, që edhe unë nga ky moment dhe duke përfituar që jam domethënë direkt në protokollin e televizionit e juaj, bëj thirrje direkte të hapt që gjithë ata që kanë mundësi të vinë dhe të shohin mundësi për të investuar, sepse nuk duhet të bëj llogarinë e tyre financiare, të kalkuloj me interesin që mund ta kenë, po ja vlen. Ja vlen sepse ka një ambient të mirë për të filluar biznes këto, dhe se thaç Ulqinakët pa kompleks hapin dyrë dhe i quajnë miq dhe partner të mirë. Kur flasim për lidhjet me Kosovën, ti edhe ke jetu një kohë në Kosovë, ke studiu atje. Si ishe këto lidhjet që dikur kanë qenë akademike, mase janë bërë shoqënore, por edhe familjare? Sa janë të rëndësishme ato për me majt një nivel komunikimi që te kalon ato biznesor, themi? Kja biznisit është pjesë kategori tjetër. Kja tjetër anë njërë tri kategori që ti ndave, është për mu dhe që ka shumë rëndësishme dhe shumë veçantë. Ne me Kosovën jemi të lidhun, ashtu si shta dhe ti. Unë Kosovën dhe në Prishtinën e kam qytetin e zemrës, qytetin e dytë, kam studiu, jo vetëm unë, por njëri mund të edhe të studionë diku dhe mështë i majnë të lidhje, ne i kemi të përditshme, unë zdi e kam shok ma atje për to apo atje, atje kemi edhe lidhjet familjare, dhe është diçka që Kosovën me Ulqinin e kajnë këte punë që thuhet pa teklif, mund të nisesh edhe pa lejmru, pa rezervu, të e gjenë vendin,
dhe në mali gjithkush ma në adresa ka njerëz dhe ka qytetarë të Kosovës që ndoshta nuk kanë ndërmu vend për 30 vjetë mrapa. Kanë bashkë pinë e vetë këtu. Kështu që unë mendoj se kja është me rëndësi të veçantë, por një falënderim tjetër që vjen për Kosovën, për poshtë kësaj biznisit, familjes dhe turizmit, unë e di që pa Kosovën, ndoshta, një kohë në të këqia dikur, jo me këtë frymë tjetër që frymë sot të proceseve demokratike dhe lidhjeve të mira ndërshtetërore, ndoshta edhe unë nuk ishe qujtë dhe nuk ishe thirë gëzim pa shtetin e Kosovës. Pa, e manat elementin e komtar, etnik, në fuqim. Komtar, gjithmonë të fuqishe me kurina, tek elementi etnik, komtar, autokton, Ulqini ka mjaft të shikimi kulturore, që nga kohë antikitetit e deri me sot, madje edhe të shikimi që është përfaqë, lidhen me Kosovën përmes Ymir Prizrenit, i cili ka varrin këtu, por si është si drejtori i organizatës turistike? Turizmi nuk është vetëm mulan det, më hangë një akullore, një drek, më vizitu, një peshk mirë, plazh, ose po një peshk mirë, por një ditë mund tjetë vapë shumë, njerëzit zgjedhin, shkojnë muzeet, vizitojnë, objekte të shikimit, ose kur bjen shi, dhe me thamë e pas dhe qka me bas. Sa po punoni që këto elementet theksohen në ofertë turistike? Sepse pas taj kryo të lovin qytet, nuk di njëzit ku me shku, edhe sa e specifikon ju në materialit e tuja promovuse këtë të shikimit kulturore? Por edhe turizmi në rural, themi. E kuptova, për në malet, e thash ma heret, kraja. Pa dash me dal të kje përgjigje, po këthejmë vetëm sekundë mrapa në lidhje me që thamë, lidhje Kosovës në Ulqin. Para një 20 ditve kam qenë musafir në një emision të mëngjesit në televizionin shtetënor në Shqipëri, në Tiranë, mirëmëngjesi Shqipëri, dhe kam pas lirin të drejtohem opinionit atje të thamë merë një shemëllin e Kosovës, sepse mos lejoni që ju shqiptarë të Shqipënis në aquni si tranzit dhe të vazhdoni ma gjatë për qytetet tjera dhe të na përshneti kështu me dorë duke përdor një ironi pozitive, dhe mendoj që me të vërtet duhet marrë të shemëll, e ktheva pse është rëndësia Kosovës to, ndërsa përsaj për këtë kësaj jam shumë dakord, ne kemi punu shumë në gëshëtimin e asaj që Perëndia i ka dhënë Ulqinit e janë plazhet, ditët me shumë diell, mikpritje ulqinake, traditën turizëm, që i turistit dhe musafirit të ofrohet edhe jeta e begatshme kulturore. Por është ka tashmë kërkesa edhe vetë musafirit, nuk janë ma musafir klasik për të kalu 10 orë mu mullu me ranë dhe për të pi një kafe. Në këtë drejtim mendoj që kena punu mirë, muzeu punon gjatë gjithë kohës, ka aktivitete kulmore, do të thoja, dhe kombëtare që organizohet në Ulqin. Ju e dini që para sa ditëve në Ulqin edicioni i 5 i radhës dhe më zgabofshe i 19 i klipeve të këngës shqiptare është majtë në Ulqin, në ambientin e ish hotelit Jadran. Kemi organizu nëse organizatë turistike turneun futbol në ran të gazetarëve sportiv dhe para sa ditëve dhe pse ma heret se vitëve tjera është hap skena verore që do të gjasë një muj, nërso me datë 29 që dhe tash lajmëroj opinionin, do të matë për në iri 21 me radh i librit, ku do të ketë jo më pak se 50 bëtus të Kosovës, Macedonisë, Kroacisë, Malit të Zi, pse jo dhe vendeve tjera të rajonit, dhe jemi në biseda që ndoshta këte për në jimë si qdo herë kure kemi organizuar në, për posë emrave të mëdhenjë të letës i shkruar, të jenë emrat kulmor të politikës të vendeve në rajon, që do të thotë që Ulqini vazhdon që në përmes kulturisht të afrojnë edhe adreshë bisedimeve të politikanve për në këta ambjen kash të bukur, në këte vend kash të qetë, ndoshta dhe të hedhin ide për bashkëpunim të matë të tjeshëm mes rajonit dhe fshinve. O, janë tre kryeministra shqiptarë. Ideja jonë është... Gjitana Bazovic, Albin Kurti, Edi Rama. Edhe kurse në 100 ditë të fundit, pritet që edhe kryeministri Mazdoni Severi tjetë shqiptarë. Kështë situatë interesante. Ideja jonë dhe imja personale ka qenë dhe vazhdojnë tjetë do të shofë me obligimet që i kajnë. Ndoshtë të 4 ta që ju i numrut, tjenat natë datës 29 dhe premte, në shëtitore në Ulqinit për hapër edicionin 21 panelit libre. Kur jena tek mikpritja ulqinake, ushqimit tipik i Ulqinit, si e kështë definu, qëka ju kështë thanë shqiptarëve të Kosovës, sepse jena mësu me sofrin pejane, sofrin gjakovare, sofrin e prezent, vushtëris, qëka ju kështë thanë për sofrin ulqinake? Në Ulqin, gjitha ta sofra gjindën edhe sot, sepse shumë
njerëz të biznesit të Kosovës kanë hap të sofër këtu në Ulqin, por pse jo ta edhe ta provojnë dhe ta shijojnë që e kanë shiju edhe sofrën ulqinake, edhe pse duhet të jemi pak edhe vetë kritik, në restorantet tona, ndoshta në pak vende, pse ma së thëmë edhe jo fare, nuk ka dhe një gjellë tradicionale ulqinake, janë të shmanë, janë 2-3 ambiente në Ulqin, ku familjarët e vjetër ulqinak në rezortet e veta afrojnë edhe kuzhinën tradicionale ulqinake, dhe unë mendoj që do duhet punu edhe në drejtim. Unë për vete në një destinacion kur shkoj, po qoftë edhe në Kosovë, edhe pse tashti shpejtësia komunikimit ka baqë edhe në Pej, edhe në Prishtinë hahet peshku i freskët, sikur ndoshta edhe këto. Por normalisht atje vi me shiju diçka që është tradicionale e mishit, qebab, pa cuxhukun, e çadimas ti numroj tjerat sepse nuk di çka më starroj, por me të vërtetë është mirë që në Ulqin fillojnë ka pak e ma tjepër e restorantet tona, që do mos ulqinakët të ofrojnë gjemna tradicionale ulqinakët. Jena në fund të emisionit, atë 9 minutat e fundit edhe, qka kështë shtu, qka ju kështë thonë, qoftë mikëpritë ulqinakë, qoftë pushuzve nga Kosova, lidhë në të zhënën aktuali? Atë qka kisha lejmru dhe unë bajtakimet shpeshte me hoteljertë, me restorantet, me plazhistët, dhe deri tash janë në limitet e kontrolume, përsa i për këtë rritje së qmimeme, arsye ka për këtë rritje, sepse edhe atak për të duhen më furnizu, çdo gjaka është kunë stratosferë, ashtë që të vazhdojnë me këtë rritëm, të vazhdojnë me traditën e mirë të mikëpritjes që e kajnë për musafirin, ndërsa qytetarëve të Kosovës, ndoshta për momentin një ndjesë, një falje që është marrë dhe është në fuqi një vendim dhe jemi detyruar, ne si Ulqin dhe si Malizi për respektu një vendim të adresës tretë, në letë të mundohen pak dhe të regulojnë dokumentet për fëmijët e tyre, ma shtandrojnë adresën dhe qytetin e tyre të Ulqinit, dhe se këto ditë, pra prej datë sot 15 zakonisht, në memorje kam që atëherë prej asaj date fillon e të bushet të Ulqini, letë vinë që shnohemi bashkë, të lahemi bashkë, të rëktohemi bashkë, sepse për çdo natë këtu në Ulqin, emrat e njohur të muzikës shqiptare dhe jo vetëm arktojnë. Dhe ma shtaroj, me datën 4, 5 dhe 6, në një prej ambienteve të një parkut privat të një familjes në anë të malit, do të marrë festivali i parë ndërkombëtar i rock dhe etno muzikës, ku do të marrin pjesë gjithë grupet muzikore më të njohur të ish jugoslavisë dhe aktualistat nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Kosova, Serbia dhe Kroacia. Faleminderit Gzim për këtë bisedë me këtë pamje fantastike. Faleminderit që ishe mysafir tek ne. Shikues nderuar, ka spedicion sotim të emisionit aktual. U lajmërua nga Ulqini, nga terasa hotelit Maris këtu, pas kalas, biseduam për sezonin turistik dhe tani ju ftoj të qëndroni me kanalin e parë dhe të televizionit publik Kosovës dhe më mbeci nga Unxhergji me këtë pamje të një barke në bregdetin e Ulqinit.